Përshëndetje edhe një herë, jemi në rubrikën Bima dhe Shëndeti, si çdo të hënë me doktor Ylli Merian. Përshëndetje doktor, mirë se erdhët, kënaqësi që u kam sërish në studio. Sot së bashku me doktor Yllin do të trajtojmë temën e kolesterolit. Llojet e kolesterolit, cilat janë simptomat, shenjat, shqetësimet që jep kolesteroli i lartë në organizëm, shumë prej nesh e vuajmë dhe si të gjejmë një mënyrë apo një trajtim bimor për uljen e vlerave të kolesterolit dhe të, si pasoj mos kemi sëmundjet që ai shkakton. Dhe cilat janë sëmundjet në fakt që shkaktohen prej mos trajtimit të kolesterolit të lartë në organizëm? Kam përshtypjen se si popull mishngrënës dhe që ndoshta nuk merrim ai sa duhet me aktivitet fizik e vuajmë këtë shqetësim të problematik të kolesterolit. Por çfarë është kolesteroli, doktor? Kolesteroli nga ana kimike është një steroid. Nga ana fiziologjike, ky kryen disa funksione shumë të rëndësishme në organizëm. Pra, nuk mund të themi që është krejtësisht i dëmshëm, i keq dhe duhet ta luftojmë. Pasi, ky si steroid, ose më shkurt me gjuhën e popullit, mund të themi si grinca yndyrore, si grincëza dylli shumë të vogla, të cilat kryen disa funksione në organizëm. Pra, ajo së pari merë pjesë në ndërtimin e strukturës qelizore. E dyta, i jep qelizave në tërësi, i jep një farë fortësie dhe elasticiteti, që do të thotë, këto qeliza asë nuk mund të prishen për shëmbull, nuk mund të shformohen në temperaturat të larta, të ulta, pra kur ngrin për shëmbull, rritet volumi tyre. Por pikërisht, kolesteroli në të rast nuk lejon që qeliza të prishi strukturën e saj. Po kështu, në qeliza, edhe kur ngrihet temperatura, ruhet si thuash ajo forma e saj, volumi, madhësia e kështu me radhë. Pra shumë i rëndësishëm për strukturën e qelizës. Së dyti, bën pjesë në ndërtimin e këtyre, merë pjesë në ndërtimin e këtyre substancave hormonale. Së treti, kjo ka lidhje pas kësaj edhe me transportimin në për inde ku digjen, energjia, kalorit e kështu me radhë, në transportimin e këtyre grimcave, kjo lidhet me disa substanca lipoproteinike, të cilat kanë format të ndryshme, madhësi të ndryshme dhe peshë specifike të ndryshme nga njëra tjetër. Nëse këto i mbajmë brenda vlerave normale, atëhere trupi funksionon fiziologikisht në mënyrë të sinkronizuar, nuk ka asnjë problem. Nëse kjo si balans fillon që të na prishet, atëhere pa diskutim që do të na ndodhin edhe sëmundje të cilat të rrjedhin si pasoj e prishjes së kësaj formule të gjatë. Nuk demonstrohen me simptoma fikse të përcaktuara që na shkojnë mendja tek kolesteroli, shpesher janë të fshehura, dhe vetëm në rastet kur kolesteroli ka vlera shumë të larta, problemet dhe dëmet janë të mëdha në organizëm. Po cilat janë vlerat normale që duhet të ketë organizmi? Për shembull, nëse do të shikojmë një tabelë për shembull të lipidogramës, do të vëmë re që kemi vlerat minimale dhe maksimale. Por le të sqarojmë pak në çfarë forma e gjejmë neve këtë kolesterol. Quhet me gjuhën e popullit, njëra quhet kolesteroli i keq ose LDL, një quhet kolesteroli i mirë ose HDL, dhe kemi edhe VLDL, janë disa lipoproteina me peshë specifike shumë të vogël. Atëre, kush është funksioni tyre? Ose le të themi pse është kolesteroli i keq, pse quhet kështu në gjuhën popullore. Quhet për faktin se kolesteroli, kjo LDL-ja, ka si funksion ta marri yndyrën, ta qoj në inde për të djegur. Dhe në qose ajo nuk digjet, nuk shkatërohet, nuk kthehet atje në ujë dhe në energji, atëre kolesteroli mirë do të bëjë të kundërtën, duhet ta marri këtë yndyrë të patretur, të padjegur, dhe ta qoj në mëlçi për të djegur, dhe mandej kjo pastaj ta nxjerrë jashtë. Atëre, le të vimë tek një tabelë. Për shembull, po të shikojmë neve trigliceridet. Atëre, kjo është vlera e kolesterolit total, për shembull. 194. Atëre, çfarë do të kuptojmë nga kjo? Pse do të themi kolesterol total?
që edhe njerëzit të orientojnë shumë mirë kur marrin analiza dhe s'ka nevojë të pyesin dikë tjetër. Kolesterol total do të thotë shuma e të tre kolesteroleve, të kolesterolit të mirë, të keq dhe kjo VLDL-ja. Kjo VLDL është si të thuash pararendësi i kolesterolit të keq ose i LDL-s. Në përgjithësi ka një lidhje shumë fiziologjike midis trigliceridëve dhe VLDL-s. Që do të thotë, nëse trigliceridet unë i pjestoj me 5, duhet më dali kjo vlera këtu. E kuptova. Për afërsisht, po jo dy fish ndryshim. Një vlerë, një pjestim i për afërt. Dhe pastaj mbledhim këto të treja. Nëse unë mbledh kolesterolin e mirë, të keqin dhe VLDL-n, atëherë detyrimisht duhet i vi afërsisht kësaj vlere të kolesterolit total. Në qovë se nuk në dalin këto, nuk kanë përputhje si tuash këto në analiza, do të thotë që diçka këtu nuk shkon, ose tek laboratori, ose... Pra, okej, mund tjetë problem dhe i laboratori, po vlerat referuese... Nëse do të marim pastaj, do të bëjmë dhe një krasim tjetër, sepse gjithmonë kolesteroli, shkaktari që e rritë këtë dhe që e që orientonë, është melqia. Atëhere, i shikojmë në lidhje edhe me transaminaza dhe me bilurbinën totale. Në qose edhe këto janë brënda vlerave, atëhere, organizmi funksionon shumë mirë. Ta shtinë, deri në ku mund të nashkoj, po ta quajmë kolesteroli i mirë, që këthen yndyrën e patretur dhe e qonë në melqi. Në melqi, po. Atëhere, do të shikojmë këtu. Për shembul, nëse do të vëmëre për kolesterolin e mirë, HDL-ja, ky duhet jetë gjithmonë më i madhë se 20. Në qose është nga 20 dheri në 60, 75, kolesteroli i mirë është brënda normave. Në qose është më i vogël se 20, për shëmbu, 35, 28, edhe dheri në 20, mendojmë që kolesteroli i mirë ka filluar që të humbasi funksionin e tia. Nuk shkon të marri atë yndyrë për të quar në mëlqi. Nuk shkon që ta marri dhe të na i ktheja të ta djegi, por ajo mbetet në periferi, që do të thotë, do dhjamosen këtu shtresa e barkut, mund të kryojmë celulit e probleme të tjera. Si mund të arrisim këtë? E para që unë kam vënë re që ju kemi këshiluar njerëzve dhe kemi bërë një analize, kemi përsëritur, atëherë e para ka qënë ushtrimet fizike. Pra, unë kam një gjak me formulë jo të harrir, jo të regut, atëherë qëfar do të bëjë me aktivitetin fizik? Unë shtoj qarkullimin e gjakut, dhe aj pa kolesteroli mirë që është, ajo HDL për shumë që është 30, aktivizohet në nështëta? Jo, ajo merë pjesë, qarkullon shumë herë, dhe atë yndyrë që ka mbetur në periferi, e merë e tërhej dhe e qonë në mëlqi. Në mëlqi, e kuptaj. Së dyti, hudra, hudra, ndikojnë pa tjetër, pa tjetër. Hudra është shumë e mirë, mund të konsumojnë dy hudra në ditë në mëngjes esëll. Frutat e thata janë shumë të mira, farat e rushit edhe nëse i bluajmë dhe i hedhim kështu në ushqim janë shumë të mira, edhe në veçanti pasaj është edhe vaj i lirit. Pra, ushqimet ose disa produkte për të rritur kolesterolin e mirë në organizëm. Në organizëm. Kura i është më i vogël se sa 20, për këtë vlerë normale. Dërsa po të navej kolesteroli i mirë, HDL-ja, po të aquem 75, 80, 90, e kështu me radhë, nuk është mirë edhe kjo është një gjë e keqe. Pra, mi disa dy tjetë kufiri. Mi shplanë të gjitha yndyrnat dhe më holon atë arterje. Arterjet kanë tre shtresa, po në veçanti shtresa e brendshme e saj, fillon që të dobësohet. E holon arterjen dhe krymë... Pra, duhet të mbajmë këto vlerat normale. E kuptova. Ndërsa për trigliceridet, kur ky trigliceridi është në vlerë më shumë se 150 mg për deciliter, detyrimisht që na kryon këto plakzat, si që shojmë këtu në figurë. Pra, nuk do të mendojmë që shiko, kjo arterje në këtë segment të saj, detyrimisht do të kryoj plakza. Jo, ku të njiten ato VLDL-ja, a i si pluhur lipidi, ku të njiten në këtë murin, ja, këtu ka filluar aty në atë pjesën, qëfar ka ndodhur? Janë afruar aqë shumë ato plakzat arterosklerotike, sa është ngushtuar hapsira dhe mjafton që një grup, për shumë 5-6 nga këto, vinë këtu mbyllë dhe këtu kryet një trombë. Pra, kjo, si të thuash, nga ka quar në një smundje
që pa diskutim jemi tek ndonjë insult cerebral, ose tek ndonjë shqetësime të tjera që jep ndryshimi i ekuilibrit, ose edhe ndonjë infarkt të miokardit. Pra, kjo pakujdesi detyrimisht na ka çuar në një sëmundje shumë të rrezikshme që nga një herë mund të jetë edhe e pasgjithshme. Tash i kur do ta kapim sëmundjen? Po, pra, si ta kuptojmë, kur është në këtë fazën, për shembull, kjo është shumë ka përparuar sëmundja. Ka përparuar, po si ta kuptojmë çfarë shenjash kemi në trup? Cilat janë simptomat që na jep kolesterolin në organizëm? Shpeshherë të fshehura. Të gjithë meshkujt mbi moshën 40 vjeçe është mirë që të bëjnë një analizë të gjakut. Të gjitha femrat mbi moshën 45 vjeçe është mirë të bëjnë një të kontrollojnë. Domethënë, të bëjnë një check-up ku të parat të përfshijnë formulën leukocitare, të lipidogramën, ku ka edhe këto analizat e gjakut, edhe glicemin, edhe provat e mëlçisë. Atëhere, me këto të treja, po mjafton këto të dy të parat, gjaku komplet, ku ne shojmë qik hemoglobinën si është, dhe eritrocitet, dhe lipidograma, na japin një informacion të plot, të qartë. Mandej pastaj mund të shikohet me një eko të zemrës, dhe ma ndej mund të shojmë një eko të karotideve ose të venave në pjesët periferike. Po kur do të vemi për analizën e gjakut? Po pra, para se të shkojmë te analiza, duhet të kemi marrë ndonjë sinjal se ne kryejmë punët, por në fund të gjithë duhet të kemi ndonjë shenjë, ndonjë problem shëndetësor që të bëjmë analizat pa menduar që mund të ekzistojnë. Në qoftë se kemi fryrje të këmbëve, që sikur ta marrim ta shtypim pak me gisht këmbën, dhe ajo mbetet gropë si ai brumi që ka ardhur për tu pjekur, do të thotë që kjo është një shenjë që neve kemi pa diskutim ose një insuficiencë kardiake. Për shembull, ja kjo gropa këtu. Ngelet si gropës dhe si një shenjë si e formës së gishtit. Edhe kur hiqet gishti, për shembull, kjo qëndron për një kohë të gjatë, 1-2-3 minuta. E kuptoj. Kjo është e para. E dyta, kur kemi nxirje të këmbëve ose kapilarët marrin një formë kështu blu të errët, janë të dukshëm, pjesa e kërcirit aty dhe shputa e këmbës, për shembull, ja, një skuqje, një mavjosje, dhe kjo unë jam i bindur që kjo nëse do të shtypi këtu, në këtë pjesën e kësaj, zone të skuqur, pa diskutim që kemi këshu, mbetet shenja si gropë. Si e bardh? Jo, shenja bëhet si e bardh, dhe pastaj fillon ajo, duket me sy të lirë që ndryshon gjyra, nga e bardh dhe shkon deri në një blu të errët. Këto janë shenja paralajmëruese? Këto janë dy shenja të para. Ja, për shembull, edhe këtu një gropëzim tjetër. Pra, këto janë dy shenjat e para. Kemi një paralajmëri. Këto shenja na tregojnë që kolesteroli... Kemi një insuficiencë kardiake. Për shkak të... Për shkak të mos tërheqjes mirë të qarkullimit të gjakut. Pra, hidhet gjakun, qarkullim dhe s'ka fuqi zemra që ta tërheqi. Do të thotë, muskuli i saj ka diçka që nuk shkon. Pra, mund të vim tek kjo pamja tjetër. Pra, zemrës, nga kjo shenjë, nga kjo sëmundje, nga kjo arteriosklerozë, ne mund të shkojmë nga një herë, mund të kemi një shenjë të tillë. Për shembull, kam një ndezje të krahërorit këtu, dhe duket sikur më kafshon fort dhe nuk më lë për shembull që të heci, të lëviz, po mbetesh në vend. Atëherë, këtu jemi rrotull një sëmundjeje që kemi të bëjmë me ngushtimin e arterieve, që ushqejnë zemrën me gjak, dhe kryesisht arterive që vinë nga mushkria në zemrë. Atere, çfarë na ndodhë këtu? Këtu kemi të bëjmë një angina pektoris, që do të thotë, çdo njeri që ndijen një shtrëngim në gjoks, një ndezje të krahërorit, një vështirësi në frymarje, pa diskutim që ky duhet të shkoj tek mjeku, të bëj atë eko në zemrës, bëj këta check-upin, këto analizat që ne përmendëm, dhe detyrimisht ai duhet të ndryshoj dietën ushqimore. Ushqimore do të trajtoj kolesterolin, se lipidograma është problemi është e parë që do të japim. Kjo angina pektoris që unë përmenda, i do thot, po na ngushtohen arteriet e zemrës, pra zemra do gjak nuk ushqehet. Po nuk e trajtua mirë këtë, do vemi në një sëmundje tjetër më të keqe se kjo. Qartë. Do të kemi ndonjë infarkt të miokardit. Po në moshat të tjera më të reja, për shkakun çfarë simptoma ndjejmë që kemi luhatje të kolesterolit, rritje të vlerave, ose ndonjë këputje trupore, lodhje, ndezje të këmbëve, ftohje të këmbëve kur nuk qarkullon mirë gjaku, mund të kemi dhimbje koke për shembull,
mund kemi një marramendje se siç nuk ushqehet mirë zemra, nuk na shkon mirë gjaku edhe në kokë për shembull. Ose tek të rinjt kemi vënë re disa që kanë vuajtur në moshë të re nga reumatizma dhe kanë një problem në zemër, që do të thotë, mund të kemi një kalcifikim të valvulës mitrale për shembull ose të valvula që marrin gjakun e kalojnë po ta quajmë nga njëra dhomës tek tjetra, ato nuk mbyllen mirë dhe gjaku bën një rregullim, kthehet mbrapsht si thua. Dhe krijohet një çrregullim përsëri, ja, mund të shikojmë. Zemra është organi i parë që dëmtohet nga arritja dhe mos funksionimi i kolesterolit. Si të thuash, një acid urik i lartë, një acid malik i lartë, një fibrinogen i ngritur krijojnë kalcifikime në këto pjesët këtu, ja, te këto valvulat, dhe çfarë bën zemra në vetvete? Momentin që ajo i jep shtypje, barkushja për shembull, për ta kaluar gjakun në dhomzën tjetër, atëherë ajo bën këtë gjë, një kthim mbrapsht të gjakut. Qartë. Njësoj, siç kemi përmendur ato vazat e gjakut, ato të venave, ato portat që nuk e shtyn gjakun para, por nuk mbyllen plotësisht dhe gjaku bën një kthim mbrapa dhe fryhen ato venat. Po e njëjta gjë ndodh edhe në këtë rast me valvulat e zemrës. Doktor, a ka lidhje gjithmonë kolesteroli me shëndetin e njeriut? Pra një njeri i shëndosh, detyrimisht ka dhe kolesterol të lartë, apo një njeri i dobët ka kolesterol të ulët, apo mund të jetë dhe anasjelltas? Ka njerëz të cilët janë shumë të dobët. Dhe vuajnë nga kolesteroli, për shembull. Dhe kanë kolesterolin e lartë. Që do të thotë, në këtë rast, neve pa diskutim duhet të kontrollojmë mëlçinë. Sepse kjo hedh sasira të mëdhaja të kolesterolit në gjak dhe këto nuk digjen në organizëm. Pra, nëse do të themi edhe njëherë për funksionet e kolesterolit, funksionet që i treguam dhe i shpjeguam se çfarë roli ka kolesteroli në organizëm, thjesht për shikuesit për të bërë një përmbledhje të gjitha funksioneve dhe karakteristikave që ka vetë kolesteroli në trupin e njeriut. Kjo është punuar këtu për këtë arsye. Ka shumë njerëz që për të ruajtur nga kolesteroli e zerojnë fare nga të gjitha ushqimet dhe thotë unë ha gjell pa yndyrë, unë ha mish pa yndyrë, nuk mundet që të marrim dhe të heqim dhe përsëri del kolesteroli i miri dhe i keqi shumë poshtë se norma. Edhe kjo është e dëmshme, edhe pra kur kolesteroli është më i ulët, jo më i lartë. Pra yndyra i duhet që nga sistemi nervor, pra ato acidet yndyrore, e deri tek çdo qelizë që ne e përmendëm, funksionin e saj, pra që në ndërtimin e qelizës, merë pjesë kolesterolit. Po shenjat edhe simptomat, besoj nuk janë të njëjta me kolesterolin e ullët shumë në vlerave? Nuk mund të themi që një njeri që është i shëndosh shumë, mund të ketë edhe kolesterolin e lartë. Pas i flitet gjithmonë për atë kolesterol që është në qarkullim të gjakut. Ndërsa, a i shëndosh i shumë, mund të aketë për shumë të shtresëzuar në lëkurë. Pra dhjam në lëkurë, i cili nuk del tek ajo lipidograma. Është genetikisht i trashëgueshëm, pra ka predispozita fëmia nëse familja e tij. Shumë pak dhe kryesisht tek ai grupi i njerëzish që kanë lidhje me ndonjë çrregullim të funksionit të mëlçisë. Unë jo pa qëllim i dhash aty të lidhura së bashku edhe te lipidograma, pasqyruam edhe këto transaminazat dhe mëlçisë. Ekzaminimet e tjera që duhet të kryen. Pa tjetër, por nëse ne i referohemi moshave specifike, dihet që edhe obeziteti është në shifra shumë të larta tek fëmijët, rekomandimet që duhet të japim prindërve për të bërë lehtësim kontrollet e duhura, ekzaminimet e duhura tek fëmijët e tyre. Pra fëmijët obez detyrimisht janë dhe të prekur nga kolesteroli i lartë në organizëm? Janë të predispozuar për të prekur. Por e veçanta për shkak që mund t'ju themi prindërve, hiquni telefonat. Pra të merrin pak me një aktivitet fizik të caktuar, që të lëvizin. Dhe merrin i nxirrin diku ku ata të kenë mundësi, ose në qendër më të afërt të një këndi lojrash të kështu, ose merre përdore dil në rrugë me të. Qartë. Për të hecur. Doktor, do të kalojmë tek trajtimi bimor, por cila do të ishte këshilla juaj për personat që vuajnë nga kolesteroli? Çfarë ushqime duhet të heqin më njëherë nga dieta e tyre ushqimore dhe çfarë duhet të shtojnë? Pra, e thën shkurt fare, çfarë është kolesteroli? Mund t'i themi çdo qytetari kështu. Nëse marrim një copë mishi të dhjamosur, e zijim dhe marrim e lëm, hedhim në pregatisim gjellën me të dhe e lëm pjatën mbi tavolinë. Do të vëmë re që në temperaturën e ambientit do të na krijohet një pllakëz me copza, me grinca shumë të vogla me ngjyrë të verdhë. Ky është trigliceridi.
Okay. Ky është kolesteroli, mm-hmm. që do të thotë... Ato topat e vogla si dhjam, po, që janë dhjam. Pra, ai dhjami, po, ai duhet të eliminohet, mm-hmm. sepse ndryshe do të na çojë tek këto sëmundjet këtu. Po, aq më tepër nëse ne nuk mjaftushëm, nuk merremi me aktivitet fizik, në mënyrë që këto kjo është e para, që do të thotë, këtë dhjamin duhet ta heqim pa diskutim. Mm-hmm. Së dyti, duhet të ruhemi nga ato produkte shtazore të përpunuara, të cilat kanë të fshehur yndyrën. Që do të thotë, për të bërë një qofte ose një salam, ose shumë, ai ka dhjam në brendësi të saj, mm. po ne nuk e dim sa përqind është. Më mirë, këtë ky grupi njerëzish duhet ta heqi. Pa. Ose duhet ta zije më parë e pastaj mund ta skuqi pak, në mënyrë që të mundim të heqim një pjesë të mirë të kolesterolit. Të largojmë pra produktet të mundohemi që të largojmë këto produkte që mund të na japin kolesterol. Mm-hmm. Të shmangim qoftë edhe të rriturit, po në veçanti fëmijët, produktet që janë të sheqerosura mm-hmm. dhe që ne nuk i dimë me të vërtet sa është niveli i përqendrimit të sheqerit në këtë ëmbëlsirë. Pra, do me thënë që fëmijëve ne t'ju japim sa më pak ëmbëlsira. Po? Dhe në rastet kur përmendim, për shembull, po ta quajmë një gjellë në mishe kështu, do të ishte shumë e këshillueshme qoftë ndonjë uthull molle e përgatitur nga vet familjarët, ose në veçanti uthull e mollës egrë. Mm-hmm. Një uthull me fruta pyllje, për shembull, ose si që kemi neve këtu, pa? Mund të përgatitet shumë lehtë në kushtet e shtëpisë, por sigurisht mund të marrim pak maja nga kjo. Dhe t'ja hedhim asaj për të përshpejtuar procesin. Pra, mollët e egra? Mollët e egra, po, mollët e egra, mollë me fruta pylli, uh-huh. mund t'ju hedhim pak ujë aty, s'ka nevoj për sheqer, sepse ato kanë vetë 5-7% sheqerna, të cilat në formën e fruktozës më tepër, të cilat janë të mjaftushme për të na prodhuar, për të krijuar këtë uthullën. Uh-huh. Veç duhet t'i hedhim natë, po t'a quajmë në 1 litër ujë, mund t'i hedhim 2 lugë gjelle nga uthulla jon, sepse ka shtame këtu, të cilat ndihmojnë në përshpejtimin e fermentimit. Pa. Pra shmangja e sheqernave, shmangja e produkteve të përpunuara, mishi, brumrat? Po patjetër, edhe brumrat sigurisht do të na ndikojnë në keq sepse në rritjen e kolesterolit pra, të keq. Shtojnë si thua atë dhjamin në lëkurë, shtojmë celulitin, në qoftë se ham shumë brumra dhe pim, e shoqërojmë brumrat me këto pijet e gazuara. E kuptova. Atëherë, ku do të përqendrohemi për të luftuar kolesterolin dhe duhet të theksojmë dhe njerëz cilat janë vlerat që nuk do të na shqetësonin? Pra nëse kemi një rritje të lehtë të kolesterolit që mund ta luftojmë edhe me një trajtim të tillë bimor, se ndoshta një vlerë lartë do të kërkonte ndërhyrje të tjera për ta luftuar kolesterolin e keq. Për shembull, nëse ne do shikojmë këtu tek lipidograma, do të shikojmë ato të dhënat atë. Po, tek vlerat e tabelës. Ne bëjmë një pjestim po. Në veten tonë. Për shembull, kolesteroli i keq, pjestim për kolesterolin e mirë. Në qoftë se na del, për shembull, pra, e quajmë, do të pjestojmë, po e quajmë 200, pjestim për 40. Mm-hmm. Nëse na del vlera deri tek 5-a, nuk ka risk. Nuk kemi risk. Qoftë se pjestojmë kolesterolin e keq me kolesterolin e mirë, dhe na del, për shembull, herësi i pjestimit 3, 3.5, maksimumi deri në 4, nuk kemi risk. Nuk kemi risk për të shfaqur sëmundje të caktuara. Pa diskutim fare. Por ju i keni vendosur vlerat referuese, pra nëse kolesteroli total, që është si rezultati i mbledhjes së tre kolesterolave të tjera. Pa diskutim do bëjmë grumbullimin e tyre, për shembull, duke hequr trigliceridi, sepse kemi thënë trigliceridi pjestim për 5 mua më del afërsisht vlera e VLDL-s, pararendësi i kolesterolit të keq. Mm-hmm. Pra kjo pjestim për 5 mjep këtë. Në qovë se më rritet trigliceridi, si që kemë patë rasën e 600, mm-hmm. rritet automatikisht pararendësi i kolesterolit të keq. Si mund të ullet kjo? Për shëmbull, limon qitro, pa diskutim nga një dy kokra në ditë. Po, ullim trigliceridin. Plus çaj kolesterolit dhe trigliceridi shumë shpejt na shkon brenda normës. Pra brenda paketimit ju keni sjell çaj bimori përzier kolesteroli që ka bimët që e luftojnë kolesterolin e keq. Pra po pa diskutim. Ato copëzat që ne vemi brenda vlerave normale të formulës së gjakut tek ky test i biokimik.
Pra, ju e llogaritët me një përpjestim edhe me një mbledhje, por kur po, zakonisht shqiptarë dhe ne të gjithë, kur i bëjmë analiza, themi, ua, kolesterolin e pas kam qik të lartë mbi vlerën referuese që ishte në tabelën për kolesteroli, kolesteroli total e quajmë më del për shëmbull 270. Po. Pa tjetër duhet ta fillojmë këtë kur, por nëse kam kolesterolin e mirë, unë po ta quajmë 65, HDL-ja, po, dhe i keqi është 200. Jo, e quajmë këtu njëherë 65 kolesteroli mirë, atëre, po të bëjmë pjesimin 260, pjesim për 65, pra më del një vlerë afër 4-ës. Okay. Edhe unë nuk kam risk. Nuk kemi risk. Pra njeri ju duhet jetë i qetë, duhet të regulloj ushqimet, po, duhet të shtojmë aktivitetin fizik, fusim dy hudra në përdorim në mëngjes, fusin dhe uthullën e mollës egër ose uthullën e hudrës. Në mënyrë të përditshme tek gjella, po. Bimët e tjera që luftojnë kolesterolin e mirë dhe të keq, do t'i tregojmë pas publicitetit. Kemi një shkëputje të shkurtër publicitare, rikthehemi shumë shpejt. Kthyer pas publicitetit, po flasim për kolesterolin dhe tani doktor Ylli do të na japi të gjitha mundësitë bimore, trajtimet bimore që kanë dhënë efikasitet në fakt të personat që i kanë përdorur dhe kanë rregulluar ekuilibrin e llojeve të kolesterolit duke larguar simptomat dhe sigurisht duke shmangur rrisqet apo sëmundjet që shkaktohen prej kolesterolit të lartë. Përmendëm çajin e përzier për kolesterolin, le të përmendim një herë pozitën gjeografike të Shqipërisë. Është një pozitë gjeografike, një klimë mesdhetare e mrekullueshme që favorizon rritjen e disa bimve medicinale që janë të fuqishme për luftimin e kolesterolit. Pra, të pastrojmë dhe të luftojmë në mënyrë të mrekullueshme arteriosklerozën. Kjo është edhe më e rrezikshmja, që të luftojmë këtë angina pektoris, që të mos harrim për shembull tek ato insulte të ose hemoragjitë cerebrale, ose tek ndonjë insult, ndonjë sulm që na epet në zemër. Atëre, ndër të parën bim, unë do të theksoja është lulja e murrizit. Pra, këto fruta, që janë të kuqe, të amame atë ngjyrën e gjakut, dhe kjo lulje e bardhë, unë them që tregon paqe, paqe për zemrën, dhe paqe për gjithë sistemin e qarkullimit të gjakut. E për këthyre ndryshe, nëse ne e përdorim këtë bim, atëhere, mund të them me të vërtet që unë mund t'i them kardiologut, ikë me pushime kësaj. Qoftë po, qoftë edhe për të mirë mbajtur, se të pra, themi, organin e zemrës. Mbajmë të pastër gjithë sistemin kardiovaskular dhe trupi është në mënyrë të sinkronizuar të punoj të jetë sa më jetë gjatë dhe nuk ka asë një rezik për ndonjë nga ato smundje që neve të reguam. Pra, murizi mund të themi që pra, është halati më i mirë i zemrës? Të gjithë njerëzit, pa diskutim, si kur ta kenë në shtëpinë e tyre nga 1-2 kg lule ose frut murizi, do të kishin her pasere dhe t'i bënin një përdorim çaj në familjet e tyre, do t'i bënin një shërbim shumë të mirë, jo vetëm zemrës, por gjithë sistemit të qarkullimit të gjakut. Së dyti, që në vendin ton është me shumicë, mund të themi molla e egër. Edhe kjo, pra nëse e para ka disa acide triterpenike, që janë të fuqishme për pastrimin e atyre plakzave dhjamore që vishen këto arterje dhe venat, kjo e dyta përmban në shumic acidin malik, nga kamare dhe emrin mol, dhe acidin tartarik, që ndodhet këtu, ndodhet të kaj rushi tharë dhe këshume radhë. Pra, nëse ne përdorim këtë molën e egrë, si qaj në familje tona, qëfar të mirash do të përfitojmë? Në sjellje, po. E para njëherë një rifreskim dhe një pastrim të arterjeve dhe venave. E dyta, ashtu si edhe murizi, fillojmë të forcojmë muskulaturën e zemrës, sepse zemra në fundit është një muskul. Po. Dhe së treti, tek molla e egër, ndodhet e përqëndruar një lloj substance kimike, pektina, që krahas funksionit të parë që më pastron sistemin e qarkullimit të gjakut, më kryen një funksion shumë të mirë tek sistemi i tretjes. Pra pektina e mollës, ndoshta edhe pektina e limonit, që mund të bëhen të dyja së bashku, duke i zier mirë, atëhere më jep një përmirësim, një rigjenerim të sistemit të tretjes. Pra, nëse kam ndonjë skuqje të mureve të stomakut, të zorve, ndonjë kolite, kështu me radhë, kjo më ndihmon shumë mirë.
sa të kohë do të zgjasi një pacient ose një personi që vuan nga kolesteroli një trajtim i tillë? Sa kohë do ta përdori çajin, përveç se murizin apo një çaj tjetër që ju rekomandua siç është çaji i mollës së egrit, që duhet patjetër alati shumë i mirë në dollapet tona, që ta përdori merr pasere për atëherë tek monitori kështu, ne kishim një analizë, nuk e di, që mund të bënim një krahasim për vlerat. Njerëzit 45 ditë deri në 2 muaj kanë arritur të ulin kolesterolin nga 300, 280, 350 brenda vlerës 200-220 mg për decilitër. Po. Pra një arritje me të vërtet e suksesshme. Pra, përveç se kam përdoru çajin, ekstraktin e murizit, çfarë i keni rekomanduar tjetër në stilin e tyre tjetër? Asgjë tjetër veç këtyre, dhe ju kemi këshilluar që ata të konsumojnë për shembull në gjellë në drekës një lukë gjelle me uthull. Atëherë, për shembull, nëse do t'i shikonim këto vlera dhe t'i krahasonim, kjo zonja që është e moshuar, e kishte glicemin 280. Okay, kjo është rezultati që ka marrë pas trajtimit? Po, pas trajtimit. Okay. Pra, që të gjitha këto treguesit këtu kanë ardhur brenda normës. Po kështu, po të shikojmë tek formula e parë, tek analiza e parë, edhe këto të mëlçis kanë qenë shumë të larta dhe kanë shkuar brenda normës. Po nuk është qëllimi që ti tregojmë këtu. Pra, duhet themi kështu që shiko, kjo formulë, kjo pamje e sotshme ka ardhur nga një trajtim afërsisht 2 mujorsh. Dhe zonja ka përgatitur çajin çdo ditë, çajin për kolesterolin, këtë çajin po të kombinuar edhe me pak anginare, me pak tambël gjaku, edhe me disa bim të tjera, sepse kishte edhe diabetin shumë të lartë. Pra, kemi bërë një gërshetim, si thua, kemi harmonizuar një receptur, ku kemi pasur në qendër të vëmendjes uljen e sheqerit, përmirësimin e funksioneve të mëlçisë, dhe po përmirësuam këto të dyja, automatikisht edhe kolesteroli total ulet në mënyrë të padiskutuar. Pra, vinë kështu si njëra pas tjetër, sepse edhe mëlçia ishte lidhur drejt për së drejti me pritjen e plakzave që bënte edhe që depozitoheshin nga kolesteroli. Mirë që e shpjeguam në mënyrë shkencore edhe në pjesën e parë. Të tjera bim, të tjera trajtime, çfarë që do t'i rekomandoni këtyre personave? Ne ju rekomandojmë njerëzve, nëse ai për shembull ka një tension të lartë, pasi nuk mundet të themi ne që shiko, ky ka kolesterolin dhe e kuptoi nga rritja e kolesterolit në asnjë mënyrë. Ky do të ketë një rritje të tensionit, një herë, dy herë, tre herë. Pra, një nga simptomat që shfaq kolesteroli. Një nga simptomat është kjo rritja e tensionit. Kjo mund të na japë edhe një sinjal tjetër që ky duhet të shkojë e të kontrollojnë çik zemrën. Do të kemi të bëjmë me këtë rritjen e tensionit në mënyrë të përshpejtuar, e shoqëruar nganjëherë me marrje mendshe kështu me radhë. Atëherë, çfarë mund të bëjmë tjetër? Krahas përdorimit të këtyre çajrave në mënyrë urgjente, nëse kemi një tension të lartë, po e quajmë që po i afrohet vlerave 20. Okej. Atëherë futim këmbët në mënyrë të papritur kështu. Po e quajmë ai mund të mos ketë asnjë medikament farmaceutik për ta ulur. Atëherë, në mënyrë të menjëhershme, ai duhet marri 5-6 litra ujë të nxehtë e të fusi këmbët në të. Mund të marrim të bëjmë shpejt e shpejt një çaj me limon ose ta grim një limon, ndoshta edhe 2 thelpin hudhër dhe ta pikë këtë çaj dhe tensioni është ulur në mënyrë të menjëhershme. Mund të marrim pak spec diegës poshtë gjuhës, dhe tensioni sigur je pak rritje, po ulja më mbrapa është e menjëhershme, sepse zgjerohen menjëherë erën të qarkullimit të gjakut. Po ky shqetësim besoj është është i momentit, është i patjetër, domethënë është një sinjal i fortë që na tregon sepse diçka në qarkullimin e gjakut tek ne nuk shkon. Dhe mendja duhet na vej pikërisht tek kolesteroli i ngritur. Ky është treguesi i parë. Tjetër mënyrë mund të përdorim një gotë me çaj hibisku si ditë. Po. Pra petalet e këtij trëndafili të kuq janë të mrekullueshme për të ulur tensionin në mënyrë të menjëhershme. Krahas çaj për uljen e tensionit, çaj pra, hibiskusi. Po. Okej. Që mund të përdoret ja, për uljen e tensionit. Ja, mund të shikojmë këto petalet. Këto janë petalet e çajit. Hibiskusi mund të rritet shumë mirë edhe në vendin tonë. Kështu që njerëzit që duan të merren me kultivimin e tij, mund ta mbjellin dhe ka një vlerë shumë të mirë. Rritet në kushtet e oborit. Po. Në vazo, në obor? Mund të rritet në vazo, mund të rritet në parcela, kështu, parcela me hibiskus,
Edhe unë kam bjellë diçka në lush. Po, dhe e përdorim për trajtimin e tensionit të lartë. Doktor, ka personat që e morën këtë kurën, bën lipidiogramën, u shfaq kolesteroli i lartë, e trajtuan dhe e ndërprenë. Pra, e kemi mbyllur këtu kapitullin e kolesteroli dhe nuk e kanë trajtuar ose nuk e kanë kontroluar më. Atëherë, nëse e bëm këtë trajtimin rreth 45 ditë, 50 ditë i kemi bërë një shërbim shumë të mirë trupit. Dakord, po përsa na zgjat, a do të rishfaqet përsëri, do të na rikthehet përsëri kolesteroli? Po kuptohet neve ham ushqime, rritet përsëri, mund të na rritet. Mund ta përdorim pas 5-6 muajsh edhe një herë tjetër. Pra, rekomandimi i parë ose trajtimi i parë që do të zgjat është 45 ditë. 45 ditë. Mandej ne patjetër duhet të familiarizohemi me këto bim, familiarizohemi me këtë mënyrë jetese, mund t'i përdorim këto çajrat her pas here dhe në familje, dhe kemi të bëjë me një trajtim të zgjatur. Të zgjatur. Ne të vim të kjo bima tjetër, viskum album ose vjeshtula e bardhë që bëhet kryesisht në lisa, bëhet tek bredat, bëhet tek pisha. Është kjo këtu? Ne kemi trajtuar aty, po. Po. Kjo është i pluhur, pra i tharë, jo, vjeshtull bredhi. Gjethja është, okay. Kjo është një bim, që rritet parazite në trungun e këtyre bimve, por që janë të vjetra në mosh, mbi 30 vjeçare. Atëhere, hiqen këto farat, për shumë, të cilat po të trajtohen farat e saj, fruti i bardh, nëse trajtohen me verën e bardh, me të vërtet kemi pregatitur përsëri një ilaç të mrekullueshëm për zemrën, por neve themi gjethet dhe këto kërcenjt e hollë të saj, janë të mrekullueshme. Dhe sa kohë është dashur doktorit për t'i studiuar e për të mirë studiuar funksionet, vlerat, emrat, çdo lloj bime që ekziston në shtëpi. Të mira na sjell kjo. Kjo na hollon gjakun, po? E pastron atë dhe na rregullon si thua atë inërën dhe nivelin e protrombinës. Kjo e shoqëruar edhe me çajin e boronicës së zezë ose boronica mund të hahet kështu si frut, siç është, por të kombinuara hera herës edhe me pelinën e bardhë, që mund t'a gjejnë njerëzit, pra mund të gjejnë pelin të bardhë, e pim dy gota çaj në ditë, e shoqëruar ndryshe edhe me lëvore dhe shelgu të bardhë. Qartë. Është kjo Salix Alba, që përmban ata acidin salicilik. Pra, po të përmendit, disa acide që ndodhen tek bimet, pa tjetër neve në japin rezultat në pastrimin e arterjeve, në luftimin e arteriosklerozës, dhe sigurisht edhe në mirë funksionimin e zemrës. Pa, ne arritëm të kuptojmë se si funksionon kolesteroli, roli që ai ka në organizëm, rritja e vlerave të tij çfarë shkakton, cilat janë sëmundjet si duhet të trajtuar. Ndërkohë na mbeti pa përmendur huthulla e hudhrës, ekstrakti murizit që ishte alati kryesor dhe si konsumohet ekstrakti, duke qenë se është më i përqendruar fruti murizit në të. Po, atëherë tek ky ekstrakt, si thua, ne kemi dashur që të marrim ato acidet organike që ndodhen tek frutat e murizit. Largohet alkoli në përqindjen më të madhe të tij dhe mbeten si thua ato acidet organike të bimës. Të bimës. Atëherë, kjo mund të përdoret afërsisht 20-25 ml në mëngjes, 20-25 ml në darkë. Pse është i nevojshëm kjo gjë? Pra, këto frutat e kuqe që ekstraktohen na japin këtë të mirë në organizëm, zgjerojnë arterjet në tërësi. Pra mund të themi njeriu ka rreth. Arterjet zgjerojnë, ato plagzat kalojnë më kollaj. Ruazat e kuqe dhe të bardhat kalojnë shumë e lirshëm. Insulina kalon shumë lirshëm. Nuk kemi trombe, nuk kemi pikse gjaku, nuk kemi bllokim. Pra, kjo mund të përdoret 20-25 ml. A mund ta përdorin për shembull ata që vuajnë nga zemra, pa diskutim, po ata që vuajnë nga mëlçia, mundet, po. Po, pra. Nuk është asgjë tjetër, vetëm një ekstraktim i përqendruar i frutit të murizit. Këtyre frutave, po. Punë kërkimore. Uthulla e hudhrës. Mund të vazhdueshme për çdo bim. Uthulla e hudhrës, edhe për ata që kanë tension të lartë. Ai që ka tension të lartë, sikur këmbët në ujë të nxehtë dhe nëse ka uthullën e hudhrës, një luk gjelle ta hedhë në një gotë ujë, ky do të ketë një rezultat të mrekullueshëm në uljen e tensionit. Vetëm kur kemi tensionin lart apo mund ta mbajmë duke përdorur për ditë. Mund ta përdorim në mënyrë të vazhdueshme nga një lugë gjelle në ditë. Në ditë. Nuk është se do të na japi atë erën e hudhrës, ajo ka rreth që është punuar, ka rreth 60% hudhër në këtë sasinë këtu, dhe pjesa tjetër është uthull e mollës së egër. Qartë. Por na mban, si thuaç, ato plagzat e gjakut, na i mban në nivelet
normale të tyre, brenda mirave normale. Brenda normës. Faleminderit shumë, doktor Ylli, që dha më gjitha këshilla dhe shpjegime për dy prej shqetësimeve kryesore në fakt, kolesteroli dhe tensioni. Ju uroj javë të mbarë. Faleminderit, kënaqësia sigurisht që është edhe jona. Ne të falenderojmë. Dhe ndihmë. Edhe në emër të patjetër, në emër të gjithë shikuesve që na kanë ndjekur për ditën e sotme, sërish takimi me doktor Yllin është të hënën e ardhshme, ku do të keni patjetër hapësirën tuaj për të biseduar dhe për ta pyetur atë. Ne do të shkëputemi këtu duke uruar një ditë të bukur, një javë të mbarë. Pas publicitetit do të jeni në shoqërinë e kolegut Andi Kapçill. Kalofshi mirë.